Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shift në çka thot Allahu i madhreshëm në këtë hadithin kudsi, ja ibadi, o robët e mi, kullukum dallun illa man hadaytuhu. Të gjithë jeni të lehtësitur, të gjithë janë të lehtësitur përveç atij që udhëzoj unë. Kuptoje ti që je udhëzuar, ti o besimtar që fal namazin, adhuron Allahun të madhreshëm, i nështrosh urdhave të tij, ti o i besimtare që ke frikë Allahun, adhuron Allahun, ke vendos shamim i kokë, që e fal namazin. Kupto se ti je i zgjedhur nga Allahu i madhreshëm. Shumica e njerëzve janë të lajthitur, janë të devijuar, jetojnë jetë të shfrenuar, të shthurën, imorale, jetojnë jetë pa rregulla, jetojnë jetë kaosi. Ti je i udhëzuar, e beson Allahun një, i nështrosh urdhave të tij, e fal namazin, vepron për të fituar kënaqësinë e tij, i shmangesh të gjitha veprimeve që shkaktojnë hidhrimin e tij dhe je i gatshëm të përballesh me provat e jetës, edhe për shkak të besimit që ki, edhe për shkak të profesionit që ki, edhe për shkak të objektivave që ki, edhe për shkak të angazhimit që e bën të gjitha provat, peripecit, vështirësit, pengesat që të vinë në jetë, ti je i gatshëm të përballesh me to. Ke fuqi, energji për të tejkalu ato, sepse qëllimi madhor në jetën tonë është fitosh kënaqësinë e Allahut. Edhe çdo gjë që të ndihmon këtë drejtim, ti e kalon me lehtësinë më të madhe. Dhe çdo gjë që të pengon të arrish këtë qëllim, atë jep kujdesin dhe vëmendjen e duhur për të kaluar me çdo kusht. Të tjerët nuk kanë kësi objektive, nuk kanë kësi qëllime. Edhe andaj kuptoje këtë përzgjedhje, kuptoje këtë privilegj, kuptoje këtë veçori që e ki. Krejt janë të lajthitur veç atij që udhëzoj unë. E nëse unë edhe ti jemi të udhëzuar, do thot Allahu ka dashur ne të jemi të udhëzuar, do të është dëshirë dhe vullnet i tij, është përzgjedhje nga ai, është mëshirë e tij që na ka kaplu, është dëshira e Zotit që ne të jemi adhurues të tij dhe të veprojmë për fituar kënaqësinë e tij dhe për fituar shpërblimet e tij në dynjë dhe në ahiret. Kuptoje këtë mesazh ti që i udhëzuam. Vlerësoje këtë udhëzim, vlerësoje këtë përzgjedhje, mos e humb, mos ja bën vetit gropën, mos e shpërfill, mos u trego jo falendrues, sepse me të vërtetë nëse humb këtë dhuratë, ke humb të mirat e kësaj bote dhe të ahiretit. Allahu na ruajt udhëzimin inshallah taala.